Mesfushori i Barcelonës Andres Iniesta nuk është më beqar. Ylli spanjoll u martua në një dasmë farallore në një vend jashtëzakonshëm të quajtur Kështjella e Tamarit me bashkëshorten aktoren amerikane Ana Ortiz. Ceremonia e martesës u transmetua live nga faqja e afërt me skuadrën e Barcelonës Mundo Deportivo, si dhe nga televizioni Golf. Numri i të ftuarve në dasmë arriti shifrën 700. Mes tyre ishin emra të njohur të futbollit, si Messi me bashklojtarët e tij të Barcelonës, Rosel Casillas me të dashurën Carbonero, Del Bosque e To Milito, por edhe ish trajneri i Barcelonës Guardiola. Bashkëshortja Iniesta Ana Ortiz shoqërohej nga jati. Në dasmë Leo Messi shoqërohej nga e dashura. Vlen të theksohet se në momentin kur Guardiola u bashkua me të ftuarit, lojtarët e Barcelonës e shoqëruan atë me thirrje dhe duartrokitje. Mel C i dha fund lidhjes 10 vjeçare me të dashurin e saj Thomas Starr. 38 vjeçaria ish pjesëtare e grupit britanik Spice Girls dhe Starr 45 vjeç kanë një vajzë 3 vjeçare Scarlett. Një zëdhënës si këngëtare se konfirmojnë darjen mëngjesin e SHN-s për Mail Online. Çifti ishte njohur gjatë pushimeve në Barbados në vitin 2002 dhe kishin blerë një shtëpi ku jetonin së bashku në Londër. Mel C u bashkua së fundi me Spice Girls për të promovuar filmin e pritshëm muzikor Viva Forever dhe u shfaqe edhe në show-un Superstar. Arti imiton jetën. Katie Holmes do të luajë rolin e një nëne single që rritet vetë me vajzën e saj në një film të ri. Gjatë kohës kur ishte martuar me Tom Cruise, Holmes ishte bashkautore e një filmi të titulluar Molly, që flet për vështirësitë që kalon një nënë e divorcuar. Tashmë është ndezur drita jeshile që ajo të jetë pjesë e kastit. Xhirimet për filmin do të nisin javën tjetër, njoftoi revista People. 33 vjeçaria aplikoi për divorcin nga ish-bashkëshorti Cruise pak ditë më parë dhe po kërkon kujdestarinë e vajzës 6 vjeçare Suri. Vjen në jetë fëmija i parë e aktores Sienna Miller dhe të fejuarit të saj Tom Starridge. Lajmin e publikoi revista US Weekly e cila shkruan se Miller ka lindur një vajzë, por pa dhënë detaje për emrin apo peshën e foshnjës. Çifti ka më shumë se një vit që frekuentohen dhe vetëm në muajin shkurt Miller u fotografua me një unaz fejese me gur diamanti. Pavarësisht heshtjes së tyre për pjesëtarin e ri që do t'i shtojë familjes, Miller 30 vjeçare dhe Starridge 26 vjeç nuk hezituan të shfaqeshin së bashku në publik në disa raste.